Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. E kam pa më herët që hop pa hop thirrja për të interesuar për kurs të fotografisë nga Artan Kuremica. Artani ka përvojë të mirë edhe në Amerikë edhe këtu me fotografi, me film. Fotografisë edhe krejtë ata të interesuar cilët kanë qenë për fotografi është përmbush grupit tek kursi veror me Artan Kuremica. Një vend ku gjithë ata do të mësojnë për elementet bazë, do të mësojnë se si përdoret aparati, si funksionon aparati, si ndizet, edhe ligjërata ndohen në disa kategori, është e para mbahen trajnime, pastaj shkojnë në studio, edhe në studio e provojnë dritën, drita si një element kryesor i fotografisë, pastaj dalin teren edhe në fund duhet ta finalizojmë me një koncept fotografik secili prej tyre, edhe krejt në fund jepet certifikata po se si shkon deri tek ai proces, çka duhet të përfundojnë ata edhe cilat janë mësimet elementare në këtë kurs, shkojmë ndjekim historinë. Rruga që merr çdo ditë kalon më shumë se 120 km, por ajo po e plotson ëndrrën e saj. Prishtina tani është bërë shtëpia e dytë e fjollës, e krejt kjo për dashurinë dhe pasionin që ka për fotografi. Unë jam prej Tetove. Fotografia fillimisht për mua ka qenë vetëm një hobi që pastaj o zhvillu edhe pretendoj ta vazhdoj si profesion, prandaj edhe jam angazhuar të marr përsipër këtë udhtimin për Prishtinë. Vetëm e vetëm që mësoj pak më mirë që jetarmen të jem më e sigurt. Ky vend hapi dyert edhe për shumë dashamir të aparatit, ndërtasht edhe valoni. Dhe tashtë kemi mësu si të përdorët aparati, kemi fillu tani në studio me dritat e fotografisë, fotografim në studio, edhe më shumë bazën, tani fillimi ka qenë më shumë bazën. Ata do të ligjerohen nga mjeshtri fotografisë Artan Kuremica, ku eksperiencën shumë vjeqare në Amerikë po e përcjell me shumë vullnet tek brezat e ri. Kjo është një kurs i fotografisë që e kena hap për 3 muaj për qeshor, korrike dhe gusht. E ka lind ideja se interesimi është shumë i madh, me vetë fakti që është interesimi i madh, njëjtën kohë unë e kam patë arsyeshme për arsyeshme se kam një eksperiencë shumë gjatë në fotografi. Eksperienca jeme është e bazuar në Amerikë, në New York, me vetë fakti që kam qenë student i Fadil Berishës ose asistent i Fadil Berishës. Qaja, për që aty kom marrë të ideja pëse mësë me hapë një kurs edhe me mësu krejt bashk me studentat edhe une me mësu me këta dhe këta me mu. Edhe nëse s'din që s'ka pas që kom studenta që nuk din, s'ka dit asnjerë për aparatin, kom studenta që din, e kanë mësu aparatin. Po, nuk është ideja veç me mësu aparatin me lezë dhe me fotografu, po ideja është qysh me kontrolu aparatin e manual. E na kena mëri me ligjeratat dhe me kursin që jemi tu e majt, kam edhe prej atëve që asniherë se kanë lezë aparatin, kanë fillu tash me lezë aparatin, kanë fillu me mësu dritat, edhe ideja është që kush ka qef për një ma fotografin, ky mu konë veç një fillim që me jadhon në hapat e parë. Edhe kja ma ka po mu prepavin. Kursi veror i fotografisë është i ndarë në disa kategori, ligjerata, praktik, teren e deri tek Photoshop-i, duke finalizuar me një koncept apo një ngjarje të paraqitur përmes fotografisë. E kena plan programin, është për 12 javë, është ndane me javë. Java fillestare u konë qysh lezet aparati, qysh funksionon aparati. Java e dytë ka qenë shpejtësia e dritës, blenda, ISO, cilat jenë krejt komplet në aparat, shpjegohen për fotografinë, shpjegohet ngrohtësia e fotografisë si fazë e parë, kur mësohet që aja fazë e parë që dinë me kontrolu aparatin, i kena dalë në fazën e dytë që këmë shpjegu dritat veç dritat të studios, drita artificiale këmë shpjegu. Drita artificiale quhen që dojë që jenë artificiale, që i bjenë studio, dritë ngrët, i kena disa loje, po jenë artificiale. Kër i këmë shpjegu ato, të është jena në fazën ku veç jenë të provu test, jenë të njoftu me dritat. Dalim në teren e kanë këta me disa temat caktune që ka mujnë sakt me bo me dritën, kanë me provu,
mledhen krejt fotografit, i selektojnë se cili shka ka punu, i bin fotografit më të mirat, i shohim bashkë me krejt klasin, i diskutojmë ku janë gabimet, pse duhet më ndryshu, ose cili do dikush ata i ka bo mirë, diskutohet që ajo, është faza e fundit, është faza e Photoshopit, cilin e mësojmë Photoshopin qysh rregullohen fotografit, qysh përmisohen gabimet që kena bon të rën, në Photoshop e kemi mundësin më mësu, edhe faza e fundit, ta e kanë për detyrë për 3 muaj, 3 muaj ditë e kanë me bo një koncept fotografive. Shko? Fokusi kryesor i trajnimeve është tek drita apo ndriçimi, ku përmes saj krijohet imazhi brenda fotografisë. Drita është shumë e rëndësishme në fotografi. Unë i kam edhe me spjegime që e spjegoj se ka një dritë, për shembull, që vjen pianash, edhe nëse vjen pianash e krijon një hije, bën një kësi. Jenë dritat jenë trikat, cilat, për shembull, unë nuk i përdorim Photoshop, po e përdorim me dritë, mu i mi dopsu një njëri, mu i me dok pak ma ndryshe. Jenë kretë, është unë e mendoj që fotografia, se të mos që të punën që e bojmë na, është komplet dritë. Pas 3 muajve, ata do të shpërblehen me certifikata. Ky është pra kursi i Artan Korenicës. Faleminderit shumë shipe për këtë story, të cilën e shohim përsëri në bllokun e shënimeve pas orës 8:30. Atë na kthehet shipja në studio. Doku shipe, doku. Vivi. Është koha tash për sport me Jonin.